Triumf absolut i mundjes dursake në Kupën e Shqipërisë për grupmoshat shkollore dhe paratrinj. Në të dy grupmoshat, Teuta zuri vendet e para, duke u rikonfirmuar edhe njëherë se prej disa vitesh qëndron në elitën e mundjes shqiptare. Në kategorinë shkollore, mundësi më i mirë u shpall Ervis Braha, në peshën 32 kg, duke i fituar të gjitha duelet me kundështarët e tij. Ndërkohë që tek paratrinjt, mundësi më i mirë i aktivitetit u shpall një tjetër mundësi Teutës, Hans Mara, në peshën 76 kg. Për televizionin Adrianet, trajneri i Teutës në këto grupmosha, Islam Islamaj, shprehet se ky sukses i arritur në Kupën e Shqipërisë ishte plotësisht i merituar. Po siç e premtuam që do kemi dhe do të synojmë për të dalë kampion, ne i arritëm të gjitha objektivat, si me shkollorët që nxorëm 5 kampion nga 8 ekipe që ka Shqipëria. Dhe me paratri gjithashtu 8 kampion dhe disa finalist dhe mundësat më të mirë dhe sportistat më të mirë prap të dy grup moshat fituan po dursakët të ekipit ton. Kështu që uroj që kështu të vazhdojmë dhe në vitin vazhdim. Mund të themi se Teuta në mundjen e lirë dhe të klasike është në këto grup mosha skuadra më e mirë sot për sot në Shqipëri? Në mundje të lirë pa diskutim se ka 5 vite rresht që jemi kampion aktual në paratrit, nërsa viti parë është për shkollorët që synonim ta mernim dhe ja arritëm më në fund. Tek shkollorët pas Teutës në vënd të dytë u rendit Kuksi, ndërsa tek paratrit pas Teutës u rendit Tirana. E ardhmi e mundjes dursake duket e sigurt dhe garantuar drejt suksesit me emra dhe talentet të tilë premtues si Paris Karepi, Sure Vrioni, Hans Mara, Eriglend Prizreni e të tjerë, të cilët garantojnë edhe të ardhmen e mundjes shqiptare, pa harruar këtu edhe punën e shkëlqyer të trajnerve, Islam Islamaj të grup moshet e vogla, Altin Kurti të këtërinjt dhe pa dushim merita më e madhe i takon kryer trajnerit të Teutës, Fuad Brahit, që ka dhënë gjithçka për këtë sport me emrin e të cilit është identifikuar vitet e fundit mundja dursake.